të gjithë ndërruar të le shikues të report të vëmë, mirë se vini në front line Interview, si gjithë të martë në orën 18.30 minuta me mua Marcella Karapanqën dhe gjithë të ejnëte në orën 21.00 me debatin e aktualitetit. Do të flasim sot për një vizit të rëndësishme pasin pritet që të shkel në tokën shqiptare presidenti Ukrajinës për i dy vite shtashme në luft me Rusin dhe një samit e cilit organizohet në 28 dhe 29 shkur për nesër dhe pas nesër. I gjithë vendin fakt ës mos Tirana që ka gatishmërinë më të lartë, rreth 1600 forcat policis janë në gatishmëri për të ruajtur sigurinë dhe e delegacionit. Jo vetë mardja e Zelenskit, një samiti që do të mbahet me vendet e Europës juglindore, por edhe me vendet e Balkani, do tjetë për gjatë ditës uh, së pasnesërme, kur do tjenë liderët e Balkanit përëndimor të cilët do të vinë uh, në Tiran për një tjetër takim. Se së cili do tjetë mesajji kryesor në fakt për Ukrajinën, a do të ketë më shumë mundësi për të rritur bugjetet, si për mbrojtja në ashtu edhe për uh, uh, të, këto para që do të vinë, pas thuhet që jo vetë varhej kur të vinë në Tiran, do të ketë edhe një paket ndime për Balkanin përëndimor, gjitha këtoj diskutem në pjesën e parë me Zotin Fatmir Mediu, ishë minister i mbrojtjes, falim derit, kretari partisë republikane, mirë se vjenë në front line. Mirë se gjithë. Êshtë këna insit ju kemë në këtë biset, Zotin Mediu, do të anisim bisetin së bashku, duke më parë fillimisht edhe mendimën e regjisë, se cilat janë në fakt zonat që do të blindohen, sepse pritet jo zyrtarisht nuk ka pasur një orar sak të sakt të ardhje së Zelenskit në Tiran, përsa ko në fakt nuk përshkak të siguris, por djetë që në datën 27 shkurt, pra ditën e sotme, do të kishtë e blokim dhe do të ketë më orët në vijim base një blokim të shkurt tërkohor nga aeroportin në Tereza dhe pikat e dhirat kalimit kufitar në drejtim të Tiranës. Nga në tjetër, samiti dytitor që do të mbajt në Tiran, do të siel edhe ndalim të qarkullimit për automjetet në fashat orare, pra të gjithë qytetarët në Tiran duhet bëjnë kujdes në këto fashat orare nga ora 8 dhe i nërë një dhe nga ora 15 dhe .30, 30 minuta dhe i nërë 17 dhe 30 minuta nga aeroport i Rinasit dhe i tek i sheshi Shqiponia dhe Anasjeltas. Naza e madhe përëndimore, rruga Elbasanit, të rrugët Dervishima, Fajkonica, Ismen Qemaj, Gjergj Filipi, Lek Dukajgjini, Jul Varibova dhe Fatmir Hagio. Gjithashtu të të ketë masat të tjera, përsa i përket në mbarvajtë e së samitet, të cilat dhe në e i regjia aktualisht, për datër 29 shkurt, nga ora 12 10, dhe i nërën 14 10, do të ketë ndalim qarkullimi në rrugën e Elbasanit, naza e madhe përëndimore, i sheshi Shqiponia, qaf kashar rinas aeroportin n të shkojnë në aeroportin në, në Teresa dhe dhe duhet të shpizojnë rrugët alternative për ditën e 28 dhe 29 të shkurtit gjatë fashës orarit të blokimit të rrugëve, duhet të ndjekim përkacisht drejtimin vor, fush prez, rinas dhe këthim, fush shkruj uh, valias, rinas dhe këthim. Nga Jullindja, ata që do të uhtojnë dhe nga Tirana, do ndjekin unazën lindore, farmacin 10, stacionin trenit, bulevard djeri, pas ku kamës, valias, aeroportin në Tereza dhe këthim në të njëtini në të nërarë. Informacion kërë në cishën për gjithë qytetarët të cilët uh, të shmangin, blokimin edhe uh, qarkullimin sa më të letë të mundëshën për shkak të sigurisë lindë atyushe me gjithë të blokimet dhe do të siguroj uh, atë uh, sigurin edhe mbrojtje në uh, maksimale për, për Zelenskin dhe për gjithë lideret e tjerë? Mendoj që garantimin siguris personalitet dhe mënyrë dhe qantë presidentë Ukrajinës është më minimalje që ne mund të ofrojmë. Uh -huh. Ne përpijim që të ofrojmë shumë të e përse kaqë. Në një konflikt është më rusis jo kundër Ukrajinës, për kundër Europës, se është agresion në shtarak në Europë dhe ku NATO e ka përcaktuar qëndërimin e saj dhe në SPS e NATO se kemi përcaktuar qëndërimin tonë, duhet marrë të gjitha masat për të shmangur që të lojë incidentit mundshëm. Pra ndaj, besoj që do të ketë mirë kuptim nga të gjithë qytetarët që këto samite ka një rëndësi tjerë zakonshme në pikpamin geopolitike, por edhe në rolin që ne kemi si vëndantari natës, për të kuptuar që kufizime do të të tila ndodhin një vetëm Shqipëri, por ndodhin vëndet tjera. Por shumë, para disa ditë u bëhe edhe konferenca e sigurisë mini Mm -hmm. dhe gjatë këverenës sigurisë minimi masat janë pëtuj se ekstreme përse e përket sigurisë e tjera. Dhe Biles Zelenski në këverenës sigurisë minimi ka qënë ndoshta uh, njëri u mirë uajtur edhe me shëqërime me tjera do të në qoftë nga shteti Gjerman, por qoftë edhe nga trupat që shëqërën atë njërë të vazhdushme. Ma që kemi të bëjmë i kundështarë si që shë Rusia, i cili vepron disa plane. Nuk vepron vetëm planin ushtarak në front, po vepronë planin inteligencës të eliminimit rastin Navalnit ka qenë po, në por dhe kundështarëve tjere që ka pasë. Êshtë një don, shteti cili ka forcën dhe penetrimin e vetë në rajun e Balkanit, e ka këtë do të në mardhëni ushtarake, në mardhëni inteligente, ka edhe përbashtu mardhëni e të qarta do në të intereset përbashta, sidomos me Sërbin, apo me Republika Sërbska, apo edhe ndikimet në vendet e Balkanit, që është mënyrët veçanë, Malizia, apo qofte dhe Macedonia. Se Tirana? Se Tirana? Pse u zhjollë uh, kërë qyteti, a ndoshta është një uh, letemi një përkushtim për një kërkes të bërë personalisht nga Krye Ministri Rama, apo shqiet uh, tirana zhurtare si, si një vënd me sigur në, në rajon për të mbajtur kësë amit? Qëto përgjit që mundohi pja do t'ishtë abuzive në këtë loj aspekti, por unë mendoj le t'a vlerësojmë këtë mm -hmm. samit si një moment jetë të rëndësishëm të diplomacisë shqiptare, si vëndantari natës, për t'i dhënë më të e në aspektin geopolitik Shqipërisë dhe mendoj që e fiton një për shtil, që ofte për shka këtë opinionit ndërkomtar që kryot që Shqipëria është në qendër që diskutohen për qështë që te kalojnë Shqipërinë, te kalojnë Balkan, te kalojnë Europën një glindori, janë qështë dhe preokupimit të natës. Pra e para njëherë në geopolitikën që ka, dhe, ka, pozitiv, ka. ka. Ka indikim pozitiv. Dhe unë besoj shkone të ka e që kemi diskutuar her pasere, kryimi në një bosht të qëndrushme të vëndeve antare të NATO-së në rejën e Balkanit dhe Europën një klindore për balë agresionit rusë, por nuk është vetëm agresionit rusë, duhet të shtoj këtu do për, për një moment shkurëtër dhe faktin oh. që ne kemi pashtu një agresion të kombinuar të luftës i bride që vëndë Rusia në rajonin ton edhe të kombinuar dhe me Kinën edhe, sidomos, edhe me Iranin. Por të vazhduar më tej pastaj në detyrimet që ne kemi si vëndantar i NATO-së. Ne jemi vëndantar i NATO-së, ku nuk mund vetëm të presim në bastë artikulit 5 Të një, një për të gjithë, të gjithë për një. Të në mbrojti të vëndet NATO-së në rast të agresioni, por e duhet japim kontributin tonë. Naturisht që kontributi hynë si vënd, por edhe vëndet tjera të Europës i glindore nga pikpajmë i shtetës ushtarake, është përthuj se modest. Sa mund të, po, sa të jashti... andimonte edhe parvarsisht solidaritetit që ka, ka shfaqu që në filime, që prej uh, dy viteve tashmë, sepse me 24 kur të, të bënë fix dy vite nga kjo luftë, uh, Por, sa do tjetë në dima reale që Shqipëria mund të japë në kapacitetet këtu i referohem edhe, edhe armatimeve, se kjo është Ko, që është e rëndësishme, është letemi buka e përdiqme po, që e duhet të shkri në nevojnë tani. që ka sot Ukrajina, jo vetë në e Shqipërisë, por në gjithë vëndet e Europës i lindore, është do të do thosha modeste, përvecën që vëse flasim për ato të cilat kanë qënë pjesë E, si temon arsenalit apo stokut vjetër të armativ dhe municionet cilat mund këtheshin një loj efekti në përdorimi sot në Ukrajin. Dhe bit gjitha do të shaj vetëm Shqipëria, por vetëm nga dy vëndet nga vendet e Europës juglindore glindore ka një peshtë madhe nga pikpame ushtarake. Dhe këtë e në Turqia, cila përpikje të ruaj një balans të rëmjet në jep uh, Ukrajinës dhe balans raport me Rusin për shkak të interesa ekonomike, por dhe interesa tjera do në luftën kundë terrorizmi dhe geopolitike, si situatës në Siri, edhe Greqia, do në këta në dy vëndet cilat nga pikpami, shpenzim u shtarake janë shumë lartë sa vëndet e tjera. Pas të e të shopim dhe kush do të marë pjesë vëndet e rajonit Balkani, do me ndoj që janë... Në samit, i... pak të ndërim tani, dje që do tjetë dhe Italia dhe Greqia piesë marëse. Dhe Italia dhe Greqia, pra këto janë tre vëndet, do thoshe që cilat mm -hmm. ka një potencial të fuqishëm më shtarak. si nga pikpamja financiare, por dhe nga pikpamja e, e, e teknologjisë u edhe të organizimit dhe funksionimit operacional u dhe brënda kësaj fillon dhe merë vlerë, edhe kjo dohen si mardhenje në kuadrët NATO-s. Dhe mendoj që pastaj dhe në perspektivin e zhvillimin në Shqipëri, do dohen kur flasim edhe për instalimet strukturet NATO-s në, në Shqipëri, kjo pesh geopolitike fillon dhe gërshetohet dhe me pesh geoshtarake. Pra fillon dhe merë mëte për vlerë dhe racionalitet do dohen ajo që ka pyëtët ju në fillim se po bëhet në Shqipëri. Mm -hmm. Mendoj që ka dhe një dimension tjetër i cili e shqezakonisht i blefshëm dhe që duhet par risku që ka sot rajoni Balkanit. Dhe duke pasën konsiderat deklarimet e presidentit Amerikan, deklarimet e sekretarit uh, të NATO-s, deklarimet e kretarit këshill të ushtarak të NATO-s, apo dhe të ministrit Gjerman të mbrojtjes, për kërsinimet që janë sot në rajone Balkanit, uhum. jo vetëm thjesht nga Rusia, por dhe bashkëni Rusis me Beogradin dhe me struktura tjera në rajone Balkanit, kjo besoj jep një vlerë edhe jep kryon një lojt deterance nga pikpamja politike dhe ushtarake, që mm -hmm. shjerë zakonisht e nevojshme sot për të mos zhvilluar konflikte në Balkan si pas interesëve të Rusisë. Në nga Tirana mund të ketë një, një premtim që do të mbahet, sepse deri më tani edhe jo më larkë se sa djenë, në një takim që ka pasur edhe me presidentin e Francës uh, Macron edhe me shumë lider tjerë të bashkimit e Europian, Zelenski është preur uh, jo vetëm kritik, por edhe, edhe uh, letemi e ka uh, bërë ka bërë deklarata të forta përsa i përket e, e, mos mbajtje së premtimit për të dorëzuar armatime për, për Ukrajinën. Si do mos në këtë periud të vështirë të, të luftës dy pse këj premtim dhe pse ka që kritik Zelenski në adres të bashkimit e Europiana, po nëse mund të abëj pyetjen kunder, pse bëja është stepur për të dërguar këto nuk ndima premtuar? Vetëm bëja, nuk është vetëm bëja. Edhe shëbaj, no, pa tjetë. Problemi është që Ukrajinë sot është në moment dhe jeshtë vështira dhe ofensiva ruse ka filluar të ketë një ndikim një të vogël në atë që ka edhe ngrep Zelenski me të drejtë. Kemi një situatë, do të thënë problematike, për faktin sepse do të thënë mungesa e ndimës që vjen nga shtetë bashkuarët Amerikës, e cila ka potencial më të matë ushtarak dhe financiar, për shkak debateve të brëndshme, që janë dërmjetë Republikanë dhe Demokratëve, pavarësi se Senati me një inisiativë uhum. bipartizane, të dy senatorë një Republikanë e një Demokratë, kanë kaluar tashmë paketën e ndimës për Ukrajinën, bashkë me paketën që ka të bëjmë ndërtimin e murit në kufi në ljubët të... Nga 50%, nuk mëritin as 50%, por 30% ka deklaruar Zelenska. Sepse, zemë ka edhe një, një tjetër, më. do të në Marcel, pra, kjo është e para, goditja e parë që është në raport me situatën në Ukrajinë, është situatën në shtetët bashkurat Amerikës. Dhe unë nuk besoj që do ketë një zidhet shpejtë. Kryetari Kongresi Johnson e ka thënë që kjo dil është një dil i vdekur që i cili nuk mund të avancoj, me shpresojmë që mund të ketë një zidhje. Gja diskutimit që ne patëm Kongresin Amerikanë në forumën e sigurisë i organizuam, i kështë edhe përfajsus të Ukrajinës, cilët e ngritën me forcë kërkesën për ndimën u shtarake dhe financiare nga ana e shtetë bashkërët Amerikës, për vazhduar pasaj me Europën. Europa duket që në gjithë të vite ka pas një lojtë deficientë se do të në mënyrë në organizimit dhe funksionimit të mbrojtis e Europiane dhe të potencialeve. Duket që vëndet ka nesu në mënyrë individuale më të e përsa në i kuadrë të një ndërveprimit për bashkët dhe ka një moment që do nga commitment ose nga një premtim për një implementim e tjerë, ka një ko do që maturohet e tjera e cila kryon problemet e vonesa dhe veta, cila din përsa në kosto të Ukrajines. Por t'i kthejmë simbolikës, duhet ju kujtoj kur u bëhë fillimi luftës në Irak, kjo se ju kujtojët, dohen ka pas një debat në rëmjet e Europës juglindore, ja, Balkanit me Europën përrendimore, atëre për të angazhuan luftën në Irak dhe simbolika nga qimit të vëndeve të Europës ju në atë kohë që ofte dhe Shqipëris për quar trupa në Irak, i që një simbolikë jërë zakonisht të rëndësishme. Dhe Europa është përbal dilema, është të më dhajë, është përbal dilema në raportet me zhvillimet që pritën NATO, është përbal dilema në raportet që ka vendosër me Rusinë dhe me Kinën, është përbal dilema në raportet me shtetit që duhet japi Ukrajinës. Dhe këto dilema duhet marrin fund sa më shpejt. Ajo që unë duke të gjohë e jashtëm si të Polonisë, ishte tërsisht i qartë. Do në që kjo është një luft që ka të bëj me Europën, nuk është një luft që ka të bëj vetëm me Ukrajinë. Uhum. Dhe kërcënimet tashmë janë bërë fare evidente dhe të hapura. Presidenti Macron dhe në takimin me përfajsus të vëndë e Europiane, odi dhe i denë një angazhimi ushtarak, por, por duket... Dhe nuk përjashtohet dërgimi trupave, për e rrë parë se por... Po, Je, ju e dini që... shumë mirë qëndrimin ndrimin kritika, po atë më të stepur që ka mbajtur Franca, si do mos në raport me Ukrajinë. Franca duke... ka qenë më pak e avancuar mm -hmm. dhe që ditërisht bëhet më avancuar se vendet tjera Europiane. O, par, por, aso. do të në duket që ka edhe një raport ndryshe nga i që kanë shtetë bashkërët Amerikës. President Biden ka thënë që ne do më bështesi maksimalisht, por nuk do të qojmë asë një ushtar do të në terenin konkret në Ukrajinë. Nga nga tjetër, Makroni ka qenë shumë afer diskutime me Putin për gjithur zgjidhje. Mm -hmm. Britania ka qenë më agresive, ka qenë më agresive. Turqia ka qenë një loj mediatori, pra këta janë mm -hmm. aktor kërësor. Kris, Gjermania pashu, pa shu ka qenë një mështetë e jashtë zakonë shme Dhe ka një qëndrim të që vjen nga ana e presidenti Makroni që thotë që duhet pa tjetër me ndojmë edhe për momentin e ndërryrës toksore ushtarake, e cila kundrështohet ashpër nga disa bënde të bashkimit e për shumë kancelari Scholz, edhe do në sekretari përgjishëm i Natos, apo dhe pretendendi për karikën e sekretari përgjishëm i Natos. Por ajo që më shqetson është fakti që kështë këtyri i lojtë diskutimin politikë që prej fillimit. Mm -hmm. që kur filloj konfliktin në Ukrajinë, ose para fillim të konfliktin në Ukrajinë... po, nuk vinë një reju që aktualisht duke të është rivitalizuar kjo qëndrime dhe shqetsim që vjen nga beja dhe shëbëhaja, kanë kaluar dy vite dhe tash më duke të me, me ato që farë përndole dhe në Gaza, pra me Hamasin atje, duke të e ka siel me e ka shkundur pak, si do mos bëhen edhe shëbëan. Shpresoj tjetë kështu, për faktin sepse po të kishmi shkundi reale, do të ishte një frenim që duhe i bërë trupave ruse. Trupat ruse mm -hmm. kanë avancuar tashmë nga pikpame e teritorit në në Ukrajinë, dhe kjo është qëtësimi prezident Zelenski, në që nuk do të meren masat masa e tje vendimat në koha, atërë do këtë një avancimet ma do tjetë akoma me vështirë, dhe duket mund të themi në situatën e krimes, ku do të gjithë do, gjitë, do konsiderohet vjet do bëhet faktike të dhe nuk të do të ketë më një zhvillim për të këthyër sovranitetin teritorit të Ukrajinës e tjera. Dhe gjdo loj nisëm pacheje do të ishte në kostët Ukrajinës në moment që do të jetë do të në pozicione më të vështira se sa qka qënë. Dhe të gjitha këto që ndrimet e vëndëve të NATO-s, në njëherë do të në, nuk do të qojmë avion me krafiks, pas e do të trajnojmë pilotë, pas e nuk do të qojmë tanke, po do, tankë, do pa, pra, diskutim, të qojmë tanke, do të qojmë pra... një lojt diskutimi, është një lojt diskutimi diplomatie. i cili e ka quar do në një lojt, si themun, zvaritje pa fund strategjin e, e, e NATO se si do të dalë Europa nga kjoj lojt konflikti, jo Ukrajina, po si do të dalë Europa nga kjoj lojt konflikti dhe Ukrajina dhe mos ledo që të pushtohet nga Rusia. Biles, po të ledzoshet e shqecimin e Livënsëve Republikanë në shtetë bashkurat Amerikës, është pikrish këj, Dakor akord po japim ndima, por a ka një strategi se si fitohet kjo luft, dhe ku na qonë kjo ndim që po bëjmë. Pra do vazhdojmë të japim ndima, pa rritur që të jemi, si tem, uh me një plan strategik strategic. se si duhet a zhjidhim të loj konflikti, apo do vazhdojmë me vite, me vite, me vite pa fund, dhe histori tila ka ndodhur, histori tila ka ndodhur në Afganistan, histori tila ka ndodhur në Irak e tira, dhe pas ka pas procese cilat kanë kryuar pikpyjtje shumë të mëdhaja. Ju e mendonit, Zotë e që në, në 2022 në kjo luft do tishte pak të dy vjeqare? sepse kur njësi pati shumë aksion, pati shumë përqëndrim, shumë kush me që Ukrajina e më e vogël mund të dorzoj, mund të gjurnjëzoj, por sot që flasin dy vite pas të njësi e së agresionit rus, a është dopsuar, a është lodhur Ukrajina nga i gjithë kjo luft, dhe sa është lodhur nga në tjetër edhe a, a, pushtu e si në tentativ, si që është Rusia? Leti marë në tre bloqe, mm -hmm. bloku i vëndëve të Natos, Rusia dhe Ukrajina. Bloku i vëndëve të NATO-s, përfshi dhe e bashkuarët e Amerikës, kanë qënë shumë skeptik për që ndresën e Ukrajinës. Mm -hmm. Lesson learn, e para është që do të thënë Ukrajina, mm -hmm. dhe Ukrajinasit janë një popull shumë i qëndrushëm, dhe bënë atë që nuk e mendonë dhe asë njeri. Dhe biles ka bërë që dhe shërbimi inteligente, si ato Amerikanë dhe vëndëve tjera, do të kënë një loj falimentimi, ose do të thënë mungeset i invizionit qartë për atë që ka të pëndohte në Ukrajinë. Mm -hmm. Biles duhet ju kujtoj që presidenti Biden i ka kërkuar Zelenskit që të largohi nga Ukrajinë do në momenti kër filloj agresioni rusë. Përveç asaj, duhet të kësoj që do të thënë gjithmonë shpritur më shumë nga Ukrajina, shpremtuar më shumë, por në realitetin konkret, do nuk është se është dënë ajo ndim që duhet për t'i dhënë fund luftës. është vazhdua lufta dhe është mbështetja për të bërë luftën, pra luftën e bënë Ukrajina, e bënë Ukrajina më bështetje në japin vëndetantaret NATO-s. Në i kohë që e përsëris në gjukimin tim, ajo që ka ndodhë në Ukrajin, mund këtë efekte dhe pasojat pa diskutushme edhe në vëndet e tjera të Europës. Në ndikimin e patëm që nga edhe, i ekonomiki pari, por jo vetë. Absolutisht, nga pikpame ekonomike për shkakt pasojet luftës e tjera, por po flasë edhe agresion u shtarak. Dhe agresion u shtarak. Mm -hmm. Pra ka një loj shifting të geopolitikës, vendimarës geopolitike. Kemi dy bloqet ashme. Kemi blok që është e bashkuara, Kanadaja dhe vëndet antare në NATO-së bashkimi Europian, dhe kemi blokun tjetër që është Rusia, Irani edhe Kina të cilat kanë interesat e tyre, kanë dhe marën e tyre do në ushtarake, inteligente, ekonomike e tjerë, për të mos përfshirë këtu dhe vëndet e briksit, cilat kanë filluar të kënë një qasje shumë ndryshë nga që shmenduar më parë. Pra, po të marrim në këtë këndë vështrim, unë mendoj që nuk kemi pasur një qëndrim fort solid të vëndeve antarët NATO-së, pavarësisht se politikisht janë deklaruar, në veprimi konkret ka qënë një përshkallëzim i cili nuk ka rritur që të frenojë ose të japi mundësi Ukrajinës të mendoj për të luftuar, dhe bilese dhe kur të filloj ofensive në Ukrajina, për të shmërit kanë qënë gjithmonë do të më ndryshe nga realiteti. Vim pasaj të Rusia. A? Rusia e mendoj si një gjithë letë, por të regoj qartësi që kështë një organizim ushtarak, jo ajë që pretendoj, do thon, të një stilit vjetër, mm -hmm. i cili do të nuk funksionoj, dhe të regoj qartë do thon, që në të në fillimet e luftimeve në Ukrajinën, do të pati një stopim të forcave ruse, bilese edhe a, si temun, pasojë të zakonshme në trupat ruse. As njëra nga palet, zotë Midiu, nuk e deklaron një numër cak në fakt të a, viktima. As njëra edhe shkak, në raport më krejtë. Për shkak për të treguar më shumë supremaci se cila? Po, naturisht dhe kjo është, sepse ka të bëj edhe me donë lufta, nuk është i është vetëm luft të shtarak, është dhe, dhe luft mediatike, është dhe luft percepcioni, është mm -hmm. dhe luft force, fjale, vendimari e tjera. Dhe ajo që duhet themë, donë Rusia rriti të dhe të rekrutimi i detyruar për të shkuar në luft në Ukrajinë. <tës> pra, filloj, do në pati dhe momentet e veta të vështira, në gjëse ju kujtojt me trupat do të në... De, dhe tash me ledzoj dhe një lajmë të fundit që thuet që uh, avokati që përfajson të ishtë lideri në opozitës ruse, Aleksej Navalny, është arestuar në Moskë, mediat ruse flasin për një arestim të ty të mundëshëm, uh, dhe duat a prek pak edhe qësin e Navalnyt, se si në faktë uh, një kundërshtar, një opozitar i til, i besoni një vdekje naturalet të ti në, në burgun në Rusë? Qiko, sa do naturalet këtë qënë vdekje atia, a i burg ishte burg vdekje, mm -hmm. nuk ishte burg do të thën... në që kishte standardet e një burgu normal. Kupti, pra por, dërgimi i ti në burgu. Disa media ruse thonin që mund të bëhe një shkëmbim në, në pun ditësh, pra disa lajme që referohen mediave ruse, pa tjeder, me, me këto burime, që pas ditë, uh, disa ditë uh, dit nga vdekja e Navalnit, mund të bëhe një loj shkëmbim, pra mund të bëhe një loj lirimi i ti, le teme. Në që interes? Do në skishte nuk besoj asë një interes dhe qantë për ta bërë këtë loj lëvizje, por ajo që duat teme dhe njërë që do dhënë regjimin rusik kështë përcaktuar dhe akoma, është akoma dhe me jegër në bazë dhekis Navalit valit me gjitha ta cilët simpatizojnë apo kryojnë solidaritet me Navalin. valin. Biles ka në rridur dhe ka, të ka jo pikë që edhe këto shtëpit funerale nuk u jepet mundësia për të organizuar një ceremonial mërtor për, për në valin. Pra duket qartësisht qëndrimi që ka Rusia dhe pavarësi se si që është i vdekis, mm -hmm. sepse besoj që nuk është natural, por edhe po të ishe natural, qartësisht pozicionën që ka ma Rusia të regon deri ku ata shkojnë në raport me kundështarët e vet. Por ti kthehem asaj, do vendi i cili ka vuajtur pasojat më shumë se kushto tjetër është Ukraina. I ka vuajtur në shkatërim masive në jetë njerëzore edhe në një pamundësi jetese normale. Pra ata që vuajnë sot janë qytetarë të Ukrainës, Ukraine, sepse aty është e zëruar. Mirë, kemi një tjetër zhvillim të rëndësishëm zotë mbi ditën që do na në fillim të marsit, është baza ajrore e Kuchovës me praninë e NATO-s atje, një, forc, një, një bazë taktike që do të përdoret. Si e shihni ju këtë riaktivizim të bazës së Kuchovës, sepse regjia do ta ndihmojë tani të lutem edhe për të në vëmendje një historik të kësaj baze? tashmë në duart e Natos, me një historik që daton që prej gati më shumë se sa 7-10 vite më parë, është baza e Natos në Kuqovë që nga të historikun për mes regjistë në këto momente. Repartër shtarak, 3.362 në kuqov në bandë e emë një reparti 23 peza. Më 15 maj 1955 është dita e krimi të regjimentit si informacioni pari ma luftarak i forcave erore për mbrojtja ndë apsira erore Republikës Shqipëris. Në korik të 57-ës në këta aerodromu ullë për herë të par avioni bombardues i 28-i cili hyri në armatimin aviacionit ton u shtarak. Në vjetor në kuqov ullet një avion transporti angles Sky Master. Në vitin 65 kryohet skuadrilja e 3 të reaktive mësimore për përgatitje në pilotve të rinjë. Vardoni Coriku, sepse uh, të ka qënë një bazë e rëndësishme, në 66 ën reparti pajiset me një skuadrije MIG 17, në ngusht të 75 së së eksperimentojt për e të parë qitje natën me raketa, ndërsa në 77-ën për e të parë eksperimentojt bombardimi nga fluturimi horizontal në lartësi të vogël. Në vitin në 1984, reparti e mërojt regjimenti 23 aviacionit të gjuajt të zbombardues, në 99-ën është viti e këtimit në normalitet, ndërsa në vitin 2001 me urdër të Ministrit e Mbrojtjes në strukturën e reorganizativet organizative forcave erore, kërë e partë kalon nga, nga akademi në Akademin e Forcave Erore duke pasur një vartësi edhe fakultetin teoriko mësimor në vlorë. Ju e dini, besoj më mirë edhe historikun, Zoti Mediu edhe ju sëllë në po, vëmëndje un... fakt edhe profilin tuaj si, si minister i mbrojtjes. Tanina, shpjegoni pak që dhe publikut të kuptoj sa e rëndësishme është kjo vërtet kjo baza um, taktike e NATO-s dhe përse zhjithet ku të qova. Letë më erimi pak fare shkurt me historikun. Po. Do në të gjitha këto që mënyrë organizimit, mm -hmm. funksionimit, rëndësia e tjerë. Në atë kuadrë të atë sistemi që kemi jetuar, pavarësish ka pasur rëndësine vetë. Mm -hmm por mos të arrojmë në momenti ku kër ne kërkuam për ishim vëndantari NATO, se parët gjithë avionët MIG ishin kundër sistem në raport me sistemin e NATO, dhe si til, do thënë, nuk ishin në funksionalitet të asaj që do një ndërtonim ne në ndërveprim me NATO në bilesisht e kunder E dyta, si përfaqja erore e Shqipërisë është shumë e vogëlë, Avionet e, e sotëm do në ka një teknologi të tilë që do thënë e përshkruen apsirën të në aerore në fraksion minuti. Dhe mm -hmm. është e vështirë do thënë që të bësh një patrullim të apsirës aerore ose të kesh investime të tila vetëm për këtë loj efekti. Biles luftë aerore, po ju kujtoj rastin e Sërbis me, me natën, do thënë nuk mundën asë në rrëshin do të në atë avionët mikë që kishte e do në Sërbia për faktin e sepse sot teknologi e ka avancuar shumë më tepër për, në luftën, jo edhe me por edhe kundra aerore e tjera. Pa? por që të vim të këtë momenti, për mua, mendoj që është një moment jeshtë zakonisht i rëndësishëm. E para se fitohet një dimension prezencë e ushtaraki që ne nuk e kemi, të dimensionit aeror, do të avion me kraf fix, do të teknologjisë më të lartë, të cilat do të i japin më te për peshë dhe relevancë, do të në strukturës sonë të mbrojtjes, Pasta e është një pikë po, që ka të bëjme... Po, ne mund të i përdorim, apo janë vetëm taktikisht të NATO? A, qdo gjithë se... që ka të bëjme nato përdoret vetëm në komandë e NATO-së. Oke. Okay. Pra nuk ka asë një veprim që... Pra në dëshojnë me së dojnë, pra gjithësit. Jo, nuk është vetëm ajo, por nga një lojë, për qëfar do i përdorësh, jo se do i përdorësh, dojnë thjesht... Prasim artikullin 5, e i kemi në regullë. Në moment që ti e ke një bazë ushtarake t'il, dojnë, ajo është një bazë logistike, mështetë se funizimi e tjera, nuk e di se kur do t'jenë parametrat e mjetëve të luftarake që do t'jenë avion e tjerë, por prap është një parametrë gjerë i rëndësishëm nga pikpami e sistemi të mbrojtjes në Shqipëri. Për faktin sepse kemi tashmë një gjurëm të rëndësishme të natës në Shqipëri. Mm -hmm. Dhe do të shpresojë që kjo gjurëm e rëndësishme nga pikpamja si do, e sigurisë ajrore, si të, airore, kjo, të po. shëqirojt edhe me një gjurëm të rëndësishme nga pikpamja e sigurisë detare, Do që e kemi diskutuar prej kosh po. për një bazë detare. Edhe Zotë Zot Rama ka pasur një ide të tjilë për të pasur një bazë eshtë të natës në durës. Êshtë një diskutim që është bërë prej kosh, mm -hmm. është diskutuar dhe Pashalimani, po. mm -hmm. Interesi unë nga shumë pikpamje, do nga pikpamje u nga pikpame rajonale, geopolitike, por edhe nga pikpame ekonomike, interesështë. Qështja është që do dhënë, për saj përket, do dhënë efektivitetit, apo mënyrës organizimi kësaj baze, mos arrojmë që në Itali kemi bazën e nato Natos në Aviano. Po? Po të lasim për bazën ose komandën dhe taret Napolit, i cili ka do dhënë të gjithë strukturën e rëndësishme të flotës gjashtë, do dhënë Amerikane, do thënë dispozicion e tjera. Pra, është të rëndësishme që ne qofte dhe struktura më bështetës e logistike, ti vendosim veprim se kjo i je më te për pesh dhe plotëson në i lojmë njëre, edhe atë loj gapi që ne kemi në veprimi operacional të forcë e tonat armatosë, biles kryon shance dhe mundësi për në dërveprim më të drejt për drejt me strukturat e nadhës. E qërë, për pëse u zhjohë kuqova? Pëse kjo bazë që, që ne kemi pasur dikur funksionale me... Po sepse do dhënë pëta po shikor gjadri nuk është një do dhënë bazë e cila do dhënë mund tishte efektive, do, në, në, si pas gjykimit specialiste, okay. ku qova nga gjithë parametrat është një dhonë më e hapur, më e mirë, më e mundshme për lending, apo për të quar, apo edhe për të bërë furnizimet në kohë e tjera. Baza tjetër, pra, kemi pasur gjadrin, kemi pasur vlorën, kemi pasur edhe ku qovën. Vlora, do tashmë nuk eksiston më si aeroportu shtarak, do në, por është këtyrë në aeroport civil dhe ne nuk mund të kemim, si që kemi pasur 3-4 do të në aeroporti ushtarake, apo 5-6 baza dhe tarë. Shumë e nësishme është të kemi një dhe të kemi të organizuar dhe të kemi funksionale. E dhe të... unë besoj që për zjedhe kuqovës, pa dyshim që ka pasi mendim do në tekniko ushtarak shumë herë më të kualifikuar se që ka mund të mund sotë. Oke, okay, kjo është zgjedi e letemi brënda opcioneve brënda Shqipëris, por në nëse sjedim në vëmëndje globin, pse u zgjodhë Shqipëria për ta pasur këtë këtë bazë pikërisht në, në vendin tonë, tjeshtë për qështje geografike, apo edhe geopolitike, strategia që mund të, po, të shfrytohet? E, e para, unë nuk mendoj që NATO është strukturë që bënë qoka, mm -hmm. do nëse po këna që njërin egone një mm -hmm. vëndi, apo qofte dhe një përfajsusit politikë. NATO shikonë në të gjithë nevojën që ka, do të në të gjithë apsiren që shtërjet, mënyrën e veprimit saj dhe nevojat e pikave të mështetjes saj. Pra në që vëse ka strukturën ushtarake, ka dhe strukturat mështetëse ushtarake. Dhe në këtë ras, Kuqova është një strukturën mështetëse ushtarake nga pikpamja e erore. Dhe është par nga pikpamja e geostrategike edhe nga pikpamja e rëndësis geopolitike që ka besoj. Do të në dhe mos të që, do të në Shqipëria ndoshta në rajone Balkanit, pa? do të në është një nga vëndet që besoj është solide në raportin saj me NATO. -në. Por nuk është vetëm, dhe në Rumani kemi instalimet tjera, dhe në ushtaraket NATO. Që janë njerë zakonisht të rëndësishme të sistemit kundrajror të NATO. Dhe në një nga sistemet më të rëndësishme, po ashtu dhe në Bulgari e tjera. Mm -hmm. Pra kemi kudo do gjurën të NATO në rajun e Balkanit. Por po të flasim për vëndet e Balkanit përëndimor, nuk ditë këtë vënd tjetër besoj që kjo është, dhe o thënë, një nga bazat më shtetësit në ato e cila merë një rëndësi e zakonisht madhe për ne si shqiptarë, por dhe për rajon e Balkanit. E qërë, në faktë, Zotë Rama ka hedhur një ide në letrën e falenderimit nda e sekretarit Amerikan të shtetet Zotit Blinke për të pasur samitin e radhës të 2027 në, në Tiranë. Si ju duket se si ide, a i kemi në mundësit për të apritur, apo është një, një dëshirë, apo është pritë e mundëshme? Shiko, gjithë samitet janë zhvilluar në vëndet do që në qëndrojët në adhës. Bëtë Uh, një samit në i vënd Balkanit, duke pas parasysh edhe situatën, tensionet, vëmëndjen e do të tësha të uh, vëndeve uh, antaret në atë shtetit bashkuarët Amerikës, pa të shimë është një propozim që blen, do në Shqipëri si e vetëm kredo. Ajo që unë mendoj e shërënësishme për Shqipërinë, është që do në përveç anës së shfaqjes mardhënjes me NATO-në, ka të bëjt dhe thelbi i nivellit ushtarak që ka Shqipëria, mm -hmm. i ndërveprimit ushtarak, i ndeterant se ushtarak e që duhet kryoj Shqipëria me vëndet tjera NATO në Natos në rajun e Balkanit. Në qëfë se kemi bazë më shtetëset në Natos, duhet të flasim edhe për një strukturë, do shtë të veprimit për bashkët ushtarak në rajun e Balkanit. Apo edhe të deterancës politike, që vendimet e samiteve nuk është i rëndësishëm vëndi kumbajt, pa dushim për nësi shqiptarë është, se këthe në i fokus jashtë mm -hmm. rëndësishëm, janë vendimet që mbajnë. Dhe unë mirë, shpesoj... Pa edhe shqipërisë kredon patushim, në prezencën politike, në, në gjithë të vendet. E tash, absolutisht që po. Uh -huh. Por ajo që është e rëndësishme është do dhënë dhe produkti vendimarjes. Uh -huh. Dhe në produkti vendimarjes, unë temë që Shqipëria duhet pa tjetër të aket një qëndrim uh, do dhënë mirë të menduar me struktura cilat nuk funksionojnë për fatën e keqë, do dhënë i kemi spontane mardhënjet në qështet e siguris, në një të permanent sigurie dhe të koordinuar me vëndet e tjera të NATO-s në rajon e Balkanin. Unë duhet kujtoj në eksperiencën tonë, për shumë një nga mekanizmat që ne kemi përdojë në atë ko për marrë e eftes për antarësim NATO. Ka qenë pikrish një strukturë e e NATO-s, apo e vëndeve që pretendojnë për të bërë vëndë antarës, sedmi, ministeriali i Europës juglindore, kur kanë qënë shtetë bashkurat Amerikës, Italia, Turqia, e tjerë bashkë, Rumania, bashkë me vëndë që pretendojnë dhe që më vëndë NATO-s. Të cilat të këtu në i mekanizm diplomatik i rëndësishëm dhe i mekanizm ushtarak bashkëpunuës i rëndësishëm për të shfaqur do më lërën e Shqipëris në atë kohë do në i nivel tjetër, dhe besoj që kanë dikuar jashtë zakonisht pozitivisht. Dhe kjo mendoj që jepë Shqipëris relevancë dhe peshë gjdo aktivitet që zhvillohet në Tiran në nivelin okay. ndërkomtar. E qartë, dhe për të përmbyllur të qështje, se se kam dhe dy pjëtë e pastaj shumë të shpeta, që sigurisht në mund të lë të, të largoni pa, pa marrë komentin tuaj, 2% që i GDP-së, shumë i rëndësishëm, shumë rëndës i përfolur, Sa realisht janë mundësit për të arritur në paktën për Shqipërinë? Ne kemi arritur 2% në GDP-së në vitin 2008, që është jashtë sa efektiv kemi qënë mm -hmm. në, në shpenzime në bugjetit të mërojtjes. Dhe kjo është një pikë e rëndësishme. Shqipëria ka nevojë më shumë se sa 2%. Dhe qdo më shtetje qeverisë për Ministrinë në mërojtjes për mua, do në 2% apo më shumë se 2% do të avotoja me dyja duartë. Mm -hmm. Ska rëndësi. Ata meritojnë që të kënë gjithë më nga anë e shtetit. Sepse ne shpeshe që kojmë si një që së nablenë, por momente kur kërcënojme, atër e themi uhum. kush janë ata që duhet meren me këtë qështje. Dhe Shqipëria ka nevoj në dërtoj nivellet e veta operacionale, do në për të arritur që të ketë një strukturë mbrojtëse, si ko. pas standarteve të sigurisë ushtarake dhe sigurisë sonë komtare, por ka edhe nevojën për ndërtuar një nivel operacional në dërve pruës me vëndet antaret nadosë. Ne kemi nevojë për investime në pajisje, kemi nevojë për investime në mjetë ushtarake e tjera të cilat janë efektive. Për fatin e keqë në pjesë e investime që ne bëjmë, janë procese që shkojnë në blerje, por jo në funksionalitet. Pra ndaj duhet parë që gjithë procesi do tjetë një proces i rëndësishëm. Po, kisha dhe në qofte e gjysë mendimin raport me këtë qështje, do i kërkoj e kërëministit apo ministrit aktual të mbrojtit që ta shikoj i den e gjojnë për me vëndet e tjera të natës në rejën e Balkanit. Se, ne jemi vëndet vogla, Dhe duke qenë mëndet vogla, bugjetet i kemi të vogla. Por duke u bërë bashk, Munde ne më ndërtojmë një, një të loj uh, interoperabiliteti doon, në mjetë e paisje dhe në struktura ushtarake me njëri tjetrin, si vëndet Natos, dhe mund të, Pura, të titim... Por, a mos hajë do t'ishtë dhe kjo, mund, për shëmbo, një koperim me Serbiste dhe Kosovës jo sërbis, në këtë rastë? Jo, Serbiste, absoluti da? nuk përflasë me vëndet e Natos, s Por përshim Macedonin, okay. Malinezi, për Slovenin, Kroacin, okay. dhe mundësish kombinim me Kosovën, dhe kjo okay. do të ndimon dhe Kosovën. E them këtë sepse, do ne kemi, për shumë, në rajone Balkanit, Djetra lojë të ndryshme edhe në Shqipëri, helikopterësh, mjetësh blinduara, mjetësh transporti, mjetësh detare tjerë. Një kombinim më i mirë do të cilte edhe një mundësi për investime thelpsore nga industria ushtarake, qofta amerikane, qofta jo europiane, uhum. për të arritur që jo vedëm të kemi mundësi që të kemi këto mjetët, por dhe të mirë në bajmë dhe të kemi funksionale. Se në njerë investojmë si qeveri, por nuk ka funksionalitet për shkak se është një proces i tërë. E qartë. Dy pyetë e fundit, me përgjigje sa më të shkurtra, Amnistia penale dhe reforma zgjedhore. Nuk e një që një pranishën në mledhjet online për reforma zgjedhore. Qëfar do të bëni? Keni pasur diskutime? Keni gjetur një dakortësi? Do të lejoni që um, Zoti Ali Bea të vazhdoj me propozimit e ti apo nuk keni dakort me to? Shkurtimisht. Par... E para njërë për amnistin. Okay. Mendoj që është një gjë e nevojshme dhe domëzdoshme. Mm -hmm ka të gjitha dimensionet që duhet të ketë një shtetë human. Okay. Duhet bërë. Do ta votoni nëse lehet nëse do të hequr çdo lloj manipulimi për interesa politike. Me kusht edhe juve. Jo, jo, duhet hequr tash, nuk okay. po vendos kushtu, okay. nuk mendoj që duhet të ketë një draft i tilë interesa politike në preferenciale. pa çështjet e zyrtare korruptuara. Dhe, dhe korruptuar mendoj që general? do dhën, të thon duhet të një tryezë diskutimi të përbashkët të opozitës me qeverinë në raport me këtë çështje, shumë okay. të rëndësishme dhe më të çmësimshme. E dyta bim të qështja e sielis me kuvëndin e opozitës. Opozita duhet pa tjetë ndërtoj një aksion parlamentar për të kryuar një raport jo me qeverin, por me qytetarë shqiptarë. Parlamentit duhet këthyre në funksionalitet në shërbim të interese të qytetarëve. Gjithdove prim që këtet në rutin nga në opozitës në gjukimin tim është kontraproduktiv. Përsa i përket Komisionën Reformës Gjedore, ne duhet dalim nga lufta se është e apo se shë Alibej. Për mua nuk duhet jetë, për faktin sepse duhet jetë një bashkuretari cili arrin të realizohi konsenën e opozitës, por është shumë e rëndësishme që opozita të ketë konsensusin për thelbin. Çfarë kërkon? E para një dënimin e gjithë atyre që manipulojnë procesin zgjedhor, jo vetëm të atyre që do të paguhen për ta bërë këtë, pa. por edhe atyre që i kanë paguar uh -huh. subjekteve apo kandidatëve uh -huh. për të ndëshkuar politikisht veprimin e tyre, edhe ligjërisht, për të shkuar pasaj te koalicionet e përbëra të cilat janë domosdoshmëri për faktin se heqja koalicione para zgjedhore do i ka dhënë mundësi Ramës që të manipulojë procesin që në fillim, është okay. anti-konstituese antipluraliste, tjetra ka të bëjmë me listat e hapura, unë mendoj që du të akthejm në kushtet u qëmëri parlamentin dhe parlamentin nuk mund tjetë i emëruar për duhet jeti zjedhur, qytetarët janë shumë të mënqur se politikanët për ata që duan qojnë në kuvënd, tjetra që shumë e rëndësishme është vota e diasporës, jo vedëm mundësia për të votuar, por edhe mundësia për të përfajsuar si diasporë kuvëndën e Shqipërisë edhe në qeverisje. Për të vazhduar pasaj me votimin elektronik, nuk ka as një kostot madhe ose të vogël raport me lirinë e votës dhe zgjedhjet lirë të ndershme. Dhe ti kemi më në fund të zgjedhje që gjithmonë kanë qenë kontestuara në 33 vite. Zoti Mediu, ju falenderoj shumë që ishit në Frontline. line. Faleminderit juve. Publicitet rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të Frontline.